është përcaktuar në zyritë të Zvicërës kalendari ndeshjeve të grupit E për eliminatorët e kampionatit botëror të futbollit Brazil 2014. Shqipëria është në grup së bashku me Norvegjin, Slovenin, Zvicrën, Kiprin dhe Islandën. Në shortin e hedhur në Zyri kanë marrë pjesë drejtuesit e federatave të të gjitha skuadrave përfaqësuese pjesë e grupit E. Kombëtarja shqiptare do të fillojë fushatën e sfidave kualifikuese për botërorin e vitit 2014 në 9 shtator të vitit të ardhshëm brenda fushës kundër Kipros, një kundërshtar jo i panjohur për kuqezit, pasi kundër kësaj përfaqësuese Shqipëria ka marrë fitoren më të thellë në histori sa i takon deshave miqësore, pikërisht gjashtë me një dy vite më parë në Qemal Stafa. Katër ditë më pas, konkretisht në 11 shtator 2011, Shqipëria do të luajë në transfert kundër një prej rivalëve më të fortë të grupit, Zvicra, ku për moment interesant interesante do të jetë përballja me lojtarët e shumtë me origjinë shqiptare që luajnë në këtë kombëtare, si Behrami, Xhaka, Shaqiri e të tjerë. Në 12 tetor të vitit 2012, Kuqezi do të presin brenda fushës së ndërsa katër ditë më vonë, pra në 16 tetor 2012, Skuadra jonë përfajsuese do të ketë sërish një ndeshe si ekip pritës, kundër Slovenis. Sfidat me Norvegjinë, në cila ishte edhe koka e grupit e, do të zhvillohë në vitin 2013. Më konkretisht në 23 mars të vitin 2013 do të zhvillohë të ndeshe e parë në Shqipri, dërsa takimi këthimit në Norvegji do të luet në datën 7 ose 8 qërëshor. Në 6-7 orë të 2013, dhe skuqezi do tjene një tjetër transfer të e për të vështirë kundër Slovenis, si kurse 4 ditë më vonë, përfajsuesja jonë do të udhëtoj për në Islandën e largët. Në 11. mëdhjet torë të, të 2013-ës, kuqezi do të presi në Shqipëri për fajsuesin e Zvicrës, në atë që konsiderojët si ndishtja me shumë pritur nga tifozot kuqezi bronda fusha. Dërsa fusha dhe sfidave eliminatore për botrorin e 2014-ës, sa i takon grupit e, do të mbyllet më 15 mëdhjet torë të, të 2013-ës në transfert kundër Qipros. Ajo që bje në sy është fakti se Shqipëria do të luaj kundër Qipros në hapjen dhe në mbyllet e këture eliminatoreve, dërsa pjesa më vështire e shortit është periude kohore që është shorë 2013, kur ku do të luajnë tre transfert radhazi, fondor Norvegjis, Slovenis dhe Islandës.